Ne shqiptarët nuk thanë Kosovo European country, po thanë Muslim country. Dhe këtë duhet dilte kryetari i shtetit që ta mbronte. Për këtë arsye në mënyrë shumë miqësore, liderit legendar të UÇK-s, i cili ka hyrë tashmë në histori, si ikona e luftës për çlirimin e pavarësisë Kosovës, por dhe një lideri politik i cili ka hapur 20 vite, si njëri tolerant, i moderuar, dhe me gjithë ulje ngritjet, mendoj që është një pjesë e lavdishme e historisë politike, mendoj që i ka ardhur koha dhe misioni për ta mbyllur, ashtu si Ramush Haradina i duhet largohet nga detyra, si që largua Ramush Haradina nga kryeministër, duhet largohet dhe presidenti Thaçi nga detyra, dhe pas 20 vjetësh, besoj që elita e vjetër politike e Kosovës, ashtu si që Shqipërisë, duhet hapin kraun, dhe ndoshta ky është një moment që Zoti Thaçi të mbetet në historinë e Shqipërisë, të mbetet me nota pozitive, okay. Dhe ky me këtë moment si një pjesë pozitive, jo si një pjesë negative, por më mirë me dorëheqjen e tij, me largimin e tij mund të shërbej demokracisë Kosovës për ta quar më përpara. Ta dëgjoj Zoti Thaçi. E lirive dhe drejtave të njerëzit, po dhe demokracisë aty vendi. Pra të hynë në faqen e tretë pozitive të shtetit më të ri të Kosovës, të cilin ne do donim që së shpeti ta kishim pjesë të një Shqipërie, sepse dy shtete janë shumë në Europë, dy shtete shqiptare, në do donim një shtetë. Spahiu, dakord. Oke, të gjoj Thaçin, dorej që e thotë? Spahiu. E para, se kush largohet nga politika dhe kush rrinë politikë dhe kush është në kryet e institucionet e vendit e përcaktoj në qytetarët e Shqipërisë dhe të Kosovës, unë politikë kam qëndruar gjithmonë duke respektuar vullnetin vot e votusit kosovar që kam qenë për njëzën më të votuar në këto 20 vitet e fundit, herë kryeministër, herë president, ndërsa mosha ime kjo që është, unë kam deklaruar dhe ma herë se pas këti mandati do të merë me diçka tjetër jo me politikë, por ka një arsye pse Spahiu thotë këtë, pra e vlerësoj opinionin e Kreshnikut për zhvillimet në Kosovë, ndërsa... Pra, ju duhet të denoncioni poshtrimin, nëse mund të vazhdojnë të apërdorim këtë... Pasi që e personalizoj... Në uquaj të thjesht një kombi sleman... Pasi që e personalizoj, pak edhe në rafshin, unë jetën time këm posë tri synime, një lirin e Kosovës, dy pavarësin, liria ka ndonë në të nonë, pavarësia në 2008, tash duhet të fokusohemi për NATO dhe Bashkim Evropian. Kam besim në gjeneratën e re se mund të realizohet këtë objektiv që do tjetë jo dhe e le. Ne për marëm shumë letë kjo që ka ndodhë në Washington, dhe kësovë, kjo ka qenë një proces për matej përse 2 vite, duke fillu me Berlinë, me Bonë, me Londër, pasaj në Bruxelles, edhe në shtëpinë e barë në Mars, po gjithashtu edhe në shtatorë në New York, me në takimin me administratën e SBA-ve. Ne duhet jemi të kujdesshëm tash kur të përmendim jo lobin e brej, jo Turqin, jo botën arabe, jo Rusin dhe Kinën. Unë duhet japë qëndrimin tim edhe pozicionin tim. Për shka dhe jam shumë i familiarizuar me atë pozicion sepse kam përjetuar vetë. Lobin e brej ka qenë beshtetës i lirisë e Kosovës dhe pavarësis tash e ma te përse 3 dekada. Nuk më në kontesto kur kush këto, sëpse jëmë dëshmitar veti gjallë i këti angazhimi, bili kemi pasur, të njëtit njerë që kanë beshtetur, Izraelina kanë beshtetur edhe neve, edhe senator, edhe kongresmen, edhe njerës të administratës. Tash, se përket Turqis, njëja Izraelit për Kosovën nuk do të atësenoj partneritetin strategjik dhe misore vlazëror të Kosovës me Turqinë. Unë para 2 ditësh kam diskutuar vetë personalisht me presidentin Erdogan për këtë qështje, e di shqesimin e ligës arabe, por ne duhet të jemi të kujdeshëm, vëmendshëm dhe të shumë përmbajtur që edhe të morëm njohje nga Izraeli e në të një të në këta rrujme dhe partneritetin me presidentin Erdogan. Naturisht e Kosova dhe tjetë e fokusuar në këtë partneritet, në rafshit strategjik me Turqinë dhe naturisë do jemi të përmbajtur në hapa tonë të me të tjeshëm, por njohja nga Izraeli për Kosovën, pra njohja reciproko është proces i pa këthyshëm. Turqia ka qenë për vendeve që e ka njohër për të parave Kosovën e pavarë dhe sovrane, e gjithashtu ka bo një lobim të fuqishëm për njohjen e Kosovës nga vendet e tjera,
edhe për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Prandaj është një vlerësim i lartë të cilin unë e jap edhe për presidentin Erdogan, po edhe për Turqinë. Ndërsa, sa përket Rusisë dhe Kinës, kryeshtë këtu një çështje se latë natyrës duhet të diskutohen. Ne gjithmonë kemi pasur dëshirë dhe kemi thirrur Rusinë tani e Kosovën. Unë jam takuar personalisht edhe me presidentin Putin. Nuk ka qenë takimi fshehtë se marrin më njëherë bota analista që ku takun, kur takun, çka folën, si bisedun, kush i takoi. Por jemi taku në Paris, në prezidentin e presidentit Trump, kancelarës Merkel dhe presidentit Macron. Dhe ai ka thosë shumë qartë, unë një Kosovë, e një çdo marrëveshje që mund të arrin Kosova, Serbia. Pra kur ndonë njoja reciproke, një edhe Rusia. Por në të njëjtën kohë, pa një marrëveshje Kosovë, Serbia nuk besoj kur që Rusia e një Kosovën pa kalu në një marrëveshje me Washingtonin. Vetëm Washingtoni është ajo që është që mund të bindë Rusinë për me njoft Kosovën. Nuk di prej Kosovës a ka dikush këtë mundësi apo jo. Ndërsa gjithashtu te Bashkimi Evropian dëshiron të theksoj, është mirë që po ndodh dialogu, por mos krijojmë iluzione që do të vjen njohja për Kosovën nga Serbia, nga trueza e Bashkimit Evropian. Këtu nuk duhet krijojmë asnjë iluzion. Bashkimi Evropian nuk e trajton Kosovën si vend i pavarë dhe sovran. Padrejtisht tash 5 vite na mbajnë, madje na privojnë nga e drejta, na diskriminojnë për liberalizimin e vizave. Po, Kreshnik, Kosova është vend evropian dhe këto nuk mund ta cenojë askush. Ne kemi demokraci qytetare, njerëz të besimeve të ndryshme, të etnive të ndryshme, sikur gjitha vendet tjera të demokracisë qytetare dhe një vendi evropian. Orientimi jonë është shumë i qartë, është edhe vullnet politik, është edhe prioritet strategjik i leadershipit kosovar, pra orientimi euroatlantik. Kosova nuk është vend islamik as arab, por është demokraci qytetare, shtet evropian.